Në qofë se bie shi, ashtu si sot, ka qënë dita, me gjithë se që nga ora një e gjysë, më nuk kam i dancer, bëjt jashtë, por sigurisht diell nuk ka. Atëre, në qofë se do një qëtëtoni, e keni një vënd i cili është Tegu. Në qofë do shkoni në Tegu, jo vetëm që do shkoni për të relaksuar, por në gjitha mund bëni shopping, sepse çmimet janë më të leverdismet se në çdo vend tjetër. Këtë javë të gjithë ata që duan të merren me sport, të shkojnë tek Adidas dhe Reebok. Është super oferta e markave më të mira në boshën, në botën e veshjeve sportive. Besoj se të gjithë jeni sportiv dhe sidomos atyre që i kushtojnë futbollit. Vetëm në dyqanet Adidas dhe Reebok në Tegu do të gjeni këpucë futbolli, topa dhe uniformat e ekipeve tuaja dhe të atyre shqiptare me çmime fantastike. Ndërkohë në të gjitha dyqanet vazhdojnë uljet, në qoftë se do të shkoni tek dyqani i famshëm Mici Shoes, që është përballë me Piazza Italia, atje do të gjeni ulje deri në 60% të këpucëve. Ndërkohë që Tegu është çmendur akoma dhe më shumë sepse në disa nga dyqanet, në qoftë se do të vizitoni, ka ulje deri në 70%. Ndërsa tek Cineplex, tek Rieti, kinemave me famë europiane dhe botërore, pse jo, ju do të keni mundësi që të shikoni filmin tashmë super të ndjekur të Justin Bieber, që është dhe historia e tij. Ndërkohë, nëse do të dëshironi të vini të martën, do të më gjeni edhe mua atje në orën 6 pencheri, do të shkoj, shoh një film me shoqërinë time, pse jo, të shkojmë për të kaluar të gjithë së bashku në Cineplex. Ai është destinacioni im, ai është destinacioni publikut, është destinacioni juaj preferuar.